Si ka ra shi shumë myk. Lagështim. Edhe dhe ma e fëmijë mu ka myk. Qysh. Rrymën e ka këput. Fëmija e nesën të kajt, se një bajshin detyrat. Me kan jeton këtu? Se se me fëmijë burrin e kam borg. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Ferizajt. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë po japim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit e videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Si je? A je mirë? Qa po ban? Kena dalë me vizitu pak. Faleminderit. Qysh e ki emnin? Afërdita Faziu. Afërdita Faziu. Unë pak ma e di ti. Mhm. Sa vjet i ki Afërdit? 47. 47. Me kan jeton këtu? Se se me fëmijë burrin e kam borg. Burrin n'burg. Pse në burg? Po se kena pas diçka. Mosmarrëveshje mes vete? Po di. Aha. Sa fëmijë ki? Djalë e çikë. Djalë e çikë. Po. Çfarë moshe kanë? Djali ka 13, çika ka 10. A janë në shkollë? Po. Po. Djali janë klasën 7, çika në klasën e 4. Aha. Në ndihmë sociale jetojnë. Po, me socialen, ja? Po. Sa e merr në socialen? 30 mami. Po varna veç varna sociale. A, pse je smut diçka? Prej zemrës. A prej zemrës? Apo? Rrymën e ka këput. Mhm. Kur e kanë këput rrymën? Rrymën ka veç një këshine e ka lidhë, se e ka një fëmijën të kajt, e ka lidhë, dhe shko ditë në këpusin. Që të rrymë mu, ju në cëjë në në veç. Po. Që sa është në burg burri? Që një dy muj. Që dy muj. Po. Mhm. Kena dalë gjysh, po s'e ka pranu. Apo? Po. Do të thonë pas kemi tash veç ti me Veç me fëmijë. Aha. Çdo të më të mendim në si prej si kena prej halo. Po. Edhe gjek që se shkam të mund. Shpinë kush e ka bo? Hali Kastrati. Kur? Bajramin e vogël. Vitin e kaluar, a? Po. Edhe punorin e ka qit. Apo? Hali Kastrati. E, mirë. Qysh po jetoni tash? Avoj, kurqysh. Kurqysh. Në që social, kurqysh. E, në rrëjmë në i potën. Zvetë që social, hiq. Me hongër me pi? Me hongër me pi, apo keni? Valloj, qysh po mujnë t'ja bojnë. Mm. Së më dalë. Të fëmija janë shkollë, janë ata. Po. E qa u shkatru kështu, shpia? Vetë. A, s'e keni bo jo, apo vetë? Jo, vetë. A vetë? Mhm. Drut për dimër, a ke mujtë me siguru, ajo? Po, që të, sociali që në ka prunë, të gjekëm gjekë që se. A veç ato që atje? Qa ku mujtë, po, që me ka prunë një mësus të qikës. Po. Aja borna në vjen, muj e muj. Mhm. Edhe harq në ka prunë, që fillimi kom qek burri. Po. Ma ku që, që këpëshia mm. pranë për harq, për vete edhe në jënë. Që kjo konë shpia e vjetër, ku kini jetu, a? Shpia vjetër, që atë ku kina jetu, na, që s'kish jetu kërkosh. Po. Po zëri, qka së shnë. Mm. A po ndihmon dikush kështu? Veç për Bajrama. Për Bajrama. Për vitër dhe vinë, xhamia ka një herë na vin ndihmon. Po. E për çka keni nevojë më shumë jo? Më shumë kena për qëtrim, për harq, më shumë. Për harq. Për rrymë. Mm -hmm. Qëtrim, ku më në hik, më shumë si shatë gjithë. Po. Sa keni bërë shumë, çka? Vëlloj, për para se kena pas sociali, mm -hmm. ka po një mjerë. Okej. Okay. Erdha në po të po ta vesh sociali niç. Mm. Erdha në po të sa ka kallzu bili. Mija e nesën të kojt, se një bajshin detyrat. A se kush na i ka dhënë, nuk e di. Po, zoti ju ndihmoftë. Aman s'ta me qelë, Afërdit. Faleminderit. Se janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Faleminderit, Allah ju shpërbleftë. Keq për gjo. Haj honi mi. Po sash, edhe me hongër me pi kina ble. Faleminderit. Allah ju shka ma mirë, po veç që të rrimë kom ma hik. A di numrin e telefonit për mash, tamin? A ki të shkruan dikun, po? Dashur njerëz mirë ata që dojnë me ndihmu këtë familje, janë në Ferizaj. Qysh e ka emrin veni sa këtu? Talinofc i Muhaxherëve. Talinofc i Muhaxherëve. Numri i telefonit është 045 927 520. Ju ftoj me ardhë dhe me e ndihmu kush ka mundësi. Merre qëto, hin mrena pak atë zë gjendjen që keni, t'i afroj ushqime deri këtu. Qysh? Pse? Se nuk ka kanalizim ke shpi. Jena met pa kanalizim. Ju po lajmëru, po s'pa kanë ndreq. Kanalizimi kërko që së mënët. Që shumë myk, për gjama me kejt. Për të t'i fshin, i loj pa të hava. Këtë që shumë myk këtu. Ka zo këtë më myk, është i bëlla e së pa një myk. Këtë si ka rëshit shumë myk. Lakshtin. Edhe dhe ma e thmi më ka myk. Edhe së dhe ma e më ka myk. Ka vak shumë.